Mirëmbrëma dhe përshëndetje sërish nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në ABC News. Ekonomia shqiptare vlerësohet pozitivisht me B+ nga dy agjensitë prestigjioze ndërkombëtare Moody's dhe Standard & Poor's. Vlerësohet rritja ekonomike, ulja e borxhit dhe ka pritshmëri të mëdha për efektet që reforma në drejtësi do të ketë mbi ekonominë. Këtë të shtunë, dy agjensitë ndërkombëtare të vlerësimit ekonomik, Moody's dhe Standard & Poor's, e klasifikuan Shqipërinë B pozitiv, vlerësimi i cili është i njëjtë me më parë. Agjensitë kanë marrë në konsiderat rritjen e qëndrueshme ekonomike, si dhe uljen e borxhit publik dhe deficitit. Edhe pse është frenuar së fundmi, rritja ekonomike nuk ka ndalur, ndaj agjensitë e vlerësimit e shikojnë si rrezik për rritjen e mëtejshme të ekonomisë, luhatje klimatike në Shqipëri. Në njoftimin e saj për këtë vlerësim, Ministria e Financave thotë se pavarësisht situatës politike, në vend që identifikohet si një rrezik për perspektivën ekonomike, do të vijojnë reforma strukturore dhe qeveria shqiptare do të vijojë me agjendën reformatore në linjë me aspiratat për integrimin e BE. Agjencitë ndërkombëtare parashikojnë vazhdimin e konsolidimit fiskal dhe vijshmërinë e uljes së borxhit publik në përputhje me rregullin fiskal, si dhe vlerësojnë pozitive përpjekjet e institucioneve shqiptare për të përmirësuar dhe administruar të ardhurat. Vlerësohet po ashtu se cilësia e institucioneve shqiptare është përmirësuar në vazhdim në rrugtimin drejt BE-s, gjë e cila mbetet perspektivë pozitive për rritjen afatmesme. Progres i dukshëm është bërë në reformën drejtësi, e cila po vijon, si dhe në luftën kundër ekonomisë informale, korrupsionit dhe krimit të organizuar, thuhet në raport. Bizneset që sfidojnë ligjit i pret burgu, këtë ka deklaruar Erion Braçe, zëvendës kryeministër, pasi ka inspektuar punën e pompave të naftës në Porto Romano. Për të treguar se qeveria e ka marrë seriozisht luftën kundër informalitetit, zëvendës kryeministri Erion Braçe ka vendosur që në vend të pushimeve t'i trokas në derë çdo abuzuesi. Nisi me bllokimin e kompleksit Tajvan dhe po vijon me bllokimin e çdo biznesi që nuk lëshon kupon tatimor. Në qendër të sulmit të qeverisë kanë qenë tregtarët e karburanteve, biznes që sipas qeverisë ka edhe detyrimet më të mëdha në buxhetin e shtetit. Nga depozitat e naftës në Porto Romano, Braçe kishte vetëm një kërkesë drejtuar operatorëve në treg: respektimin e ligjit. Ne po mundohemi të rikthejmë ligjshmërinë në të gjithë tregun. Ne nuk duam asgjë përtej kësaj. Ne duam që çdo subjekt në çdo treg të kryejë një transakcion të ligjshëm e për cilin të lëshojë kupon ose faturë tatimor. Kaq. Janë mbi 2000 pompa që sipas qeverisë duhet kalojnë në regjim automatik dhe që do të plumbosen për t'i dhënë fund abuzimit. Për të gjithë ata që do të vazhdojnë të sfidojnë ligjin dhe shtetin, numri 2 i qeverisë paralajmëroi se i pret burgu. Ka ndodhur më herët që është kryer veprimtari kriminale. Prokuroria është duke u marrë me këtë çështje. Janë arrestuar përgjegjësit e parë që bënin manipulimin e sistemeve të transmetimit të kasave fiskale. Nga ta kërkoj vetëm një gjë, të respektojnë ligjin. Mos t'i bien telefonit të kërkujt. Nuk do i ndihmoj askush. Askush. Drejtoresha e përgjithshme e tatimeve e ka një apel për të gjithë qytetarët. Ky është një proces do të ndodhi në të gjithë territorin e Shqipërisë, do të preki nga më të mëdhenj tek më të vegjëlit, pasi ligji duhet respektuar dhe parimi pa kupon, nuk ka karburant, duhet të respektohet në të gjithë vendin. Aksioni anti-informaliteti i qeverisë është shtrirë në të gjithë vendin, ku janë bllokuar biznese në fushën e hoteleri turizmit dhe pika të tregtimit të hidrokarbureve. Ndërsa aksioni kundër informalitetit vazhdon, kryeministri Edi Rama ka publikuar mbylljen e një hoteli në Orikum. Nuk ka munguar reagimi kreut Partisë Demokratike Lulzim Basha, sipas të cilit ndërsa tatimet janë duke luftuar informalitetin, sponsori kryesor i këtij fenomeni, pra i informalitetit, është vetë Edi Rama. Një hotel i madh në Orikum është kyçur nga shteti për shkak se nuk lëshonte kupon tatimor për çdo shërbim. Rasti i këtij biznesi në fshatin Trajgjas është publikuar nga kryeministri Rama në kuadër të aksionit kundër informalitetit. Koka bën, koka pëson, dhe nuk thot kot populli, tahmaja madhe të lë pa gjë. Vazhdoni bosa, vazhdoni, luani si miu me macen me shtetin e me konsumatorin, se do ta paguani me qimet e kokës këtë lojë. Kush më shpejt e kush më vonë, o do të futet në rreshtin e ligjit dhe s'do të prek lekët e popullit që ka brenda kuponi për çerdhe, kopshte, shkolla, ambulanca, spitale, o do të mbetet me gisht në gojë. Zero tolerancë për çdo që fut duart në xhepat e njerëzve, sa majtas e sa djathtas dhe prek arkën e shtetit.
Lulzim Basha e quan gjithë këtë aksion qeveritar një falsitet abuziv. Dhuna e gjobave dhe sekuestrimeve ndaj sipërmarrjeve të vogla që sigurojnë mbijetesën e shumicës familjeve shqiptare, bëhet për të grabitur paratë e tyre për të financuar grykësinë dhe luksin e Edi Ramës e klientëve të tij milioner. Rama është sponsorizuesi dhe përfituesi kryesor i informalitetit. Ai kaloi ligjet që favorizojnë klientët dhe oligarkët e tij, ndërkohë që rëndon me taksa dhe tarifa sipërmarrjet e vogla dhe të mesme. Me këtë rast, Basha prezanton vizionin ekonomik të demokratëve kur të vinë në pushtet. Ndryshe nga Rama, ne besojmë në një ekonomi të lirë dhe konkurruese. Do të anulojmë të gjitha politikat fiskale që janë me emër biznesi. Do të lehtësojmë barrën fiskale për gjithë sipërmarrjen. Mbi të gjitha do të marrim masa për të ndëshkuar mafien që fshihet pas oligarkisë. Menjëherë pas zgjedhjeve, policia dhe agjentët tatimor, së bashku me aktor kryesor të qeverisë, janë shfaqur në inspektime për kuponin tatimor, duke mos kursyer edhe gjobitin apo mbylljen e disa bizneseve VIP. Policia e shtetit ka proceduar penalisht në gjendje të lirë 7 shtetas në Durrës dhe 3 në Shëngjin, mes të cilëve drejtori rajonal të taksave dhe të tarifave. Të gjitha akuzuar për shpërdorim detyre lidhur me zaptimin e plazheve publike. Zaptimi i plazheve publike vijon të mbetet problem në Bregdetin shqiptar. Gjatë operacionit Plazhi i Lirë në Durrës dhe në Lezhë, policia e shtetit ka proceduar 10 persona në akuzën e korrupsionit, fshehje të ardhurash dhe zënje të hapësirave publike. Në Durrës, njofton policia, janë proceduar në gjendje të lirë 7 persona, mes cilëve dhe drejtorin e drejtorisë së taksave dhe tarifave vendore në Bashkinë Durrës, në akuzën se ka shpërdoruar detyrën. 6 persona të tjerë akuzohen për fshehje të ardhurave dhe zënje të hapësirave publike. Ndërkohë në Lezhë është proceduar drejtori drejtorisë së taksave dhe tarifave vendore në bashki për shkak se nuk kishte kryer kontrolle në zonat e plazhit. Policia procedoi në gjendje të lirë dhe 2 pronarë në zonën e Shëngjinit, të cilët në mënyrë të palishme kishin vendosur shezllong dhe çadra pa kontratë përdorimi. Policia ka bërë të ditur se do të vijojë aksionin përgjatë gjithë vijës bregdetare në vend. Vendimi i fundit i gjykatës administrative në Tiranë kundër parkut kombëtar të Tomorit ka ngritur në protesta banorët e Beratit, të cilët janë mbështetur edhe nga Ministri i Turizmit dhe Mjedisit Blendi Klosi. Mos ma prek Tomorin. Me këtë thirrje nisën ditën banorët e Beratit, pasi gjykata administrative vendosi të rrëzonte vendimin e Këshillit të Ministrave për shpalljen e malit të Tomorit park kombëtar. I pranishëm në protest ishte edhe Ministri i Turizmit Blendi Klosi, i cili tha se ky vendim do të apelohet. Nisma e tij gjeti mbështetjen e menjëhershme të banorëve të zonës. Të 5 gjyqtarët që morën 4-1 vendimin për të rrëzuar vendimin, për të qenë ajo zonë, një zonë e mbrojtur, që t'i afrohet bukurisë së madhe të malit legjendar, të malit të shenjtë, të malit mbase më të bukurit në malit të Tomorit, Amarildo Laçi, Bari Shyti, Alkelina Gazidede, Fioralba Prifti, do të përballet me një peticion të popullit të qarkut Beratit, do vazhdojmë të kërkojmë edhe gjatë procedurave tjera për ta rihedhur poshtë nëpërmjet ankimimit në gjykatën e lartë të vendimit të gjykatës administrative të Tiranës, por nuk do të lejojmë që ai procedurë të vazhdojë. Ata gjithë ata biznesmen. Ministri Klosi u shpreh gjatë fjalës së tij se lufta për të mbrojtur pasuritë natyrore është e vështirë, por e pakthyeshme. Është një luftë e pafundme kjo lufta për të mbrojtur pasuritë natyrore. Edhe në Shqipëri edhe pse ne kemi bërë përpjekje shumë të mëdha, përsëri për ditë kuptojmë që lufta për pasurinë e përbashkët, lufta për të bukur, lufta për natyrën, lufta për të mbrojtur trashëgiminë natyrore, edhe historike siç është mali i Tomorit, që ka një luftë e vështirë edhe një luftë me cilën gjithmonë më shumë ne kemi vetëm një aleat. Edhe ky aleat është populli, e ky aleat edhe ai komunitet i cili ka interese drejt për drejt janë njerëzit e thjeshtë. Gjatë protestës, organizatorët mblodhen qindra firma. Mali i Tomorit u shpall park kombëtar në një vendim të Këshillit të Ministrave në vitin 1996, ndërsa me një vendim tjetër në vitin 2018 u vendos zgjerimi sipërfaqes së tij.
Ka dështuar ditën e sotme mbledhja e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, e cila do duhet merrte në shqyrtim kërkesat e 3 aleatëve të Partisë Demokratike për regjistrim në zgjedhjet e 13 tetorit. Klemen Zguri ka qenë i detyruar ta mbyllë mbledhjen pasi asnjë nga anëtarët socialistë të KQZ-s nuk është paraqitur. Klemen Zguri hyri në sallën e mbledhjeve në KQZ fiks në orën 10, kur e kishte thirrur dhe vetë mbledhjen. Ylli anëtarët janë njoftuar anëtarët, janë gjithë me lejtë 4 me lejë, kështu që janë 4 me lejë. Edhe një artura. Janë njoftuar 4 anëtarët e KQZ-s, për janë me lejë zakonshme. Kanë marrë lejen. Në këto kushte, KQZ nuk mundi të shqyrtojë kërkesën e LSI-s, PS dhe Partisë Agrare për të nisur procedurat për zgjedhjen në 13 tetor. Do dëshiroja dhe ishte detyrim që ne zyrtarisht përmes një vendimi të kishim një përgjigje. Kështu që për shkak kurumi mbledhja nuk mund hapet, unë nuk kërkoj ndjes. Faleminderit. Partia e vetme me përfaqësues prezent ishte LSI-ja. Është për ju e qëllim apo për të kenë lehtë zakonshme? Patjetër është e qëllim. Patjetër është me orientim të qartë politik. Ne ftojmë anëtarët e KQZ-s që të respektojnë detyrimet e tyre në respekt edhe të Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë, edhe të kodit zgjedhor, po ka të tjera prioritete. Pra prevalon Kushtetuta mbi kodin e punës, prevalon kodi zgjedhor, që prevalon betimi i tyre mbi lejen vjetore dhe çdo lloj leje. Dekreti i presidentit të Republikës së Shqipërisë është në fuqi dhe ne do respektojmë gjitha parashikimet e kodit zgjedhor. Patjetër, të ju thash. Kërkesa është... Ku mungon Partia Demokratike? Po, kërkesa është firmosur nga Lëvizja Socialiste për Integrim, Partia Agrare Ambientaliste dhe Partia Republikane e Shqipërisë. Për më shumë mund të pyesni kolegët e opozitës bashkuar. 4 anëtarët e KQZ-s të propozuar nga Partia Socialiste nuk ndodheshin në institucion. Shkojmë së pari tek zyra e nënkryetarit Denar Biba. Dera është e kyçur, nuk ka njeri. Kjo është zyra e anëtares Edlira Jorgaqi, shohim nëse ajo është në zyrë këtë të shtonë. Dera është e kyçur. Le të shohim zyrën e anëtares më të re Rezarta Bitri. Edhe kjo zyrë është e kyçur. Kjo është zyra që ka qëndruar më shumë hapur gjatë gjithë procesit zgjedhor, por sot antari Bledar Skënderi nuk është në zyrë. Dera e kyçur. Nëse 13 tetori quhet në fuqi, atëherë hëna është afati i fundit për partitë, përfshirë dhe Partinë Demokratike, të kërkojnë regjistrimin në zgjedhje. Ndërkohë, presidenti i Republikës, edhe pse është me pushime, nuk heq dorë nga përpjekja për gjetur një zgjidhje për krizën politike në vend. Përmes rrjeteve sociale, kreu i shtetit i drejtohet me një pyetje të gjithë atyre që kritikojnë 13 tetorin si datë për mbajtjen e zgjedhjeve. Pas një terapie me ujë bore më lindi një pyetje dhe dua ta ndaj me ju, shkruan Meta. Kjo pyetje sipas presidentit u drejtohet atyre të cilët, sikur se thot ai, bëjnë si të paanshëm, pasi kanë shkëlqyer me një anshmërinë e tyre, duke ja kaluar edhe kryeministrit tonë, i cili në fund të fundit përfaqëson një anë politike. Meta vijon më tej me pyetjen pse nuk keni sy për të parë apo vesh për të dëgjuar zgjidhjen e krizës që ka dhënë një institucion që ekziston, por ja kërkoni zgjidhjen një institucioni që nuk ekziston, fal edhe paanësisë tuaj tepër të vonuar. Kreu i shtetit si pyet kritikët e 13 tetorit nëse kanë kaq të domosdoshme të dështojnë çeljen e negociatave për vendin tonë në 18 tetor. Ndërsa Partia Demokratike ka kërkuar një reagim nga kryeministri Edi Rama lidhur me pastërtinë e figurës së kreut të ri të Bashkisë së Shkodrës, Valdrim Pjetri. Ka qenë sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi, i cili një ditë më parë i ka kërkuar prokurorisë verifikimin e formularit të dekriminalizimit të Pjetrit dhe ka ngritur një pyetje se pse ai nuk ka shkelur në 10 vite në shtetin italian. Bashkë me Valdrim Pjetrin hesht edhe Edi Rama, që krenoi metodë me zi po priste ta përdoste edhe Shkodrën me pakicën e tij, tha numri 2 i Partisë Demokratike. Por pas akuzave të Partisë Demokratike, Pjetri u tregoi i hapur për çdo verifikim.
Jam I hapur mbi çdo verifikim timin, por jo mbi indicje publike, tha ai. Askush më mirë se institucioni prokurorisë së përgjithshme nuk mund të kthejë përgjigje kërkesës së zotit Bardhi dhe të çdo personi tjetër të interesuar apo kurioz. Ndërkohë, kryeministri Edi Rama ka publikuar ditën e sotme qëndrimin e një tjetër figure të njohur të artit skenik, që është në mbrojtje të ngritjes së teatrit të ri kombëtar. Spiro Duni, aktor dhe regjisor që është ngjitur vetë dhe ka ngjitur trupa aktorësh në skenën e teatrit kombëtar, duke krijuar vlera e duke promovuar talente, kërkon si shumica dërmuese e komunitetit teatror që Karakatina e Qerestes tani më e kthyer në kështjellën prej tallashit politikanëve aktorë dhe të aktorëve politikan të shembet një orë më parë dhe t'ja lër vendin godinës së re të teatrit kombëtar, shkruan kryeministri. Më tej Rama citon qëndrimin e aktorit Spiro Duni, i cili është shprehur, ndërtimi i teatrit të ri është emergjencë kombëtare në këtë atë dhe zhurmë më mas. Asnjë centimetër katror nuk cënohet nga ky truall dhe besoj që të zotët ndër vite do të kenë stendat e tyre të mirënjohjes në hollet e tempullit të ri. Fatos Metushi është ekstraduar nga Greqia, është i dënuar për vrasje, 53 vjeç tashmë, ishte arrestuar nga pala greke, pasi gjykata e Rrethit Firit e ka dënuar me 25 vite burg për veprën penale vrasje me paramendim. Në vitin 1997, në fshatin Boçov të Firit, Metushi vrau me armëzjarr një shtetas. Ekstradimi 53 vjeçarit u bë fal bashkëpunimit të Interpol Tiranës me Interpol Athinën. Është proceduar penalisht një tjetër antar i familjes së deputetit Partisë Socialiste Rahman Raja. Nipi i Ramazan Raja është shoqëruar në polici pasi pak ditë më parë ka dhënuar në ambientet e qendrës spitalore universitare Nën Tereza një grua. Është pezulluar gjithashtu nga detyra një efektive policie, e cila pavarësisht se ishte prezent në ngjarje nuk ka ndryrë. Të lashet për deputetin e Partisë Socialiste Rahman Raja duket se nuk kanë të sosur. Pas të birit Recep Raja që u akuzua për ushtrim dhune nga e dashura Gjisiela, i proceduar penalisht. Tashmë në polici për ushtrim dhune sërisht ka përfunduar edhe nipi i tij Ramazan Raja. Pak ditë më parë në rrjetet sociale u bë virale një video ku një djalë dhunonte një grua në oborrin e spitalit Nën Tereza në kryeqytet dhe vetëm këtë të shtunë policia ka proceduar penalisht të riun. Policia shpreh se ngjarja ka ndodhur mëngjesit të 31 korrikut. Burimet bëjnë me dije se Ramazan Raja ka deklaruar përpara grupit hetimor se gruaja i kishte kërkuar ta dërgonte diku me makinë dhe ai e ka refuzuar. Pasi ka kthyer përgjigje negative sipas Rajës, gruaja i ka qelluar makinën. Ai ka sqaruar më tej se ka ushtruar dhunë ndaj gruas, por është penduar. Në pamje duket dhe një efektive policie e pranishme në momentin e ngjarjes, e cila qëndron indiferente. Për këto arsye, Drejtoria e Standardeve Profesionale në Policinë e Shtetit ka vendosur pezullimin e saj nga detyra, si dhe ka nisur verifikimet për veprimet dhe mosveprimet e saj. Ndërkohë në Kosovë këtë vit janë regjistruar më pak aksidente rrugore, duke bërë gjithmonë krahasimin me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Rezultojnë rreth 50 viktima më pak. Autoritetet deklarojnë se aktivitetet sensibilizuese po japin rezultatet e tyre të para. Për 7 muaj në Kosovë kanë vdekur 54 persona në aksidente trafiko. Krahasuar me të njëjtën periudhë kohore të vitit të kaluar, ka rënje të numrit të aksidenteve, derisa dhe numri të vdekurve është 13 më pak. Të gjitha llojet aksidenteve do të kanë shënuar një rënje. Se përket aksidente me lëndime kemi rreth 350 raste më pak, apo rreth 900 persona të lënduar më pak. Kemi 107 raste më pak të aksidenteve me dëme dhe rreth 450 raste në përgjithësi me pak se përket numrit të aksidenteve. Sipas policisë, faktor kontribues të aksidentet të trafikut në shumicën e rasteve është shpejtësia, derisa mos përdorimi i rripit të sigurisë ndikon që aksidentet të përfundojnë me fatalitet. Edhe pse shpejtësia është e lejuar deri 130 në orë, këto shpeshherë nga si din ta bojnë edhe ta dyfishojnë shpejtësinë, gjë që është me shumë rrezik. Sipas statistikave të policisë së Kosovës krahasuar me vitin e kaluar në 7 muajt e parë të këtij viti, policia e Kosovës ka shqiptuar rreth 12.000 gjoba më shumë në trafik.
Për të ullur numrin e aksidenteve, policia e Kosovës, pos detyrave të përditshme, ka realizuar shumë aktivitetet të tjera për sensibilizimin e qytetarëve për respektimin e rregullave të trafikut rrugor. Është si këshill për gjithë vozicët që të jenë të kujdesshëm, që të shmangun shpejtësisë, të shmangun te kalimeve të rrezikshme. Vlerëta Dalloshi Berisha, ABC News, Prishtinë.